Pra, nëse e beson Kuranin, mund të quajmë Muhamedan, se ndjek shkollën e Muhamedit. Se fjala Muhammed vjen prej tre germave, ha, mim, dal, dhe është një vazhdimësi e Krishtit, Jezu Krishtit, se Jezu Krishti, Krishti, Hazreti Isa, është fryma Ruhul Kudus, fryma e pastërtisë, kurse Muhamedi si vlerë është fryma e besnikërisë. A e keni qartë ajo? Këto janë shkollë, shkollë, mësimet që dalin nga shkolla e imamit shqiptarëve të Shkupit, kështu që nuk keni nevojë m'u ngushtu se thu jam shqiptar. Je shqiptar e beson Kuranin, Kurani është libër. Nuk thirr islami. Cili islam thirr? Nuk thirr islami. Ha? Në Kuran ka lajme informacione që vallash prej A deri në Zh, me fakte, me prova dhe argumente.